vendi ja kujton rinin. Prandaj, Isa Mustafa me knatësie viziton këtë pjesë në lagjën Arbria të Prishtinës. Po ne kemi pas dëshira të luim futbol këtu, kemi fusha pak më të lira për futbol. Por me këtë dëshirë nuk do të mbesin të rinë të kësaj lagje. Parku që punis të ndërtuo do të ofrojë shumë mundësi për të luajtur. Projekti mundësuar nga Organizata Ndërkombëtare për Migracion, IOM, filloi së realizuari të mërkurën dhe i njëjti do të përfundoj pas 3 muajsh. Në këtë vend, ku pritet të punsohen 133 vetë për 3 muaj të arshëm, do të ndërtohet fusha për mini golf, tavolina për ping pong, ajo për sha dhe pajisje sportive. Në bashkëpunim me komunën e Prishtinës, kemi mundësuar edhe krijimin e vendeve të punës për 3 muaj. Për këtë projekt janë ndarë 200.000 euro. Nga kjo shumë, komuna që udhëheq Isa Mustafa ka dhënë vetëm 5.000 euro.